Gjua dhe letërsia kanë qenë pjesë e familjes Dilo. Unë kam pasur shumë pjesë të rëndësishme gjuhën shqipe, që e kam dash gjithmonë shumë. Nuk e që në njerë emigrant, po në Greqi e disi ishte e rëndom. Nuk e mësoj shqipen, e që do shqipen, ishte e rëndom të zi, e thoshin të gjithë. Dhe ishte një tmerr i madh, për njëri që e donë të shqipen. Të duash një gjuhë, vjen bashkë me dëshirën për të lexuar në atë gjuhë, për të lexuar poezinë, letërsinë, për të lexuar gjithçka që të pasuron ty me tek ajo gjuhë. Kështu që kurse talenti për të shkruar ishte një gjë që ndoshta vinte edhe ajo nga që pallafaqohesha me shumë autorë të jashtëzakonshëm. Dhe unë kisha një lloj talent, unë kisha një lloj dhuntie për të shkruar.